agression physique, tundshëm, ndaj një aktiviste të Partisë Demokratike, sekretare e një qendre votimi e propozuar nga Partia Demokratike, këtu në qytetin Durrësit, një incident shumë i rënd, zonja është dhunuar fizikisht në mënyrë barbare nga personat të cilët e kanë kërcënuar duke i thënë tani shko voto për Partinë Demokratike, ndërkohë që e dhunonin, e kanë dëmtuar rënd. Jemi në këtë moment në spitalin e Durrësit për të ndjekur të gjitha ato procedurat e ekzaminimeve, por gjendja shëndetësore e zonjës është shumë e rëndë. Nëse në qytetin e Durrësit, një qytet që nuk është quar kurr për akte dhune të këtilla, jemi përpara një shtimi të këtyre rasteve, të kësaj dhune ndaj aktivistëve të opozitës, kjo tregon jo vetëm egërsinë dhe pasigurinë që ka kap majorancën, por tregon se me që pasoja po përballet procesi, po përballet opozita me këtë dhunë të pashembullt që nuk është regjistruar për shumë kohë në zgjedhjet në Shqipëri. Neve i bëjmë thirrje kandidatit majorancës, Zotit Dako, përfaqësuesit Partisë Socialiste dhe të majorancës, që të tërheqin të gjithë këta kriminal të cilët po përdoren në mënyrë të pa skrupullt kundër opozitës për të krijuar incidente për të intimiduar opozitën, por kjo nuk do të ketë asnjë lloj mundësie për të frenuar atë që do të jetë më datë 21 qershor, humbja e Evangjur Takës dhe fitoria e opozitës.